Ça bën ti këtu? Pse erdhe këtu? Unë kam ardhur sepse kisha qejf që të diell edhe të njofja një herë. Mua? Po. Po çfarë do të një do më shikoje kështu? Po, do të shikoja një jetë reale. E si dukem kështu në jetë reale unë? Shumë i mirë jam. Si njeri shumë i mirë. Pse, ashtu siç më ke njohur nga televizori ke pas dyshime? Po, në për tele, në për rrjetë të në gjarë si me i egër. Dali egër, e? E. Dukem kështu si, si, qa, si... Si tip i egër. Si tip i egër. E nuk jam aq i egër, e? Jo. Si si i egër fare i butë. Se kam ka të bëtazën. Se kam me ne, ka kam me mbledhje. Sa, po, sa herë që flet njëri për tasin ata, për tasin. Po, normal. Po ti si, si... Shkon në mësime mirë? Ha? Në mësime mirë? Mirë, 90. Bravo, edhe nga Libofsha? Po. Ky është Dioni, nga Libofsha. Erdhi, më takoi, tha duhet të shoh nga afër, tha se nga larg, tha...